Ofrohet për shitje një ambient biznesi në një nga zonat më të frekuentuara, më të shkelura dhe më të konsoliduara për tregti në qytet, buzë rrugës Thoma Kalefi, një zonë e njohur për qarkullimin e lartë dhe aktivitetin intensiv gjatë gjithë ditës, e rrethuar nga dyqane veshjesh dhe aktivitete të ndryshme tregtare. Prona përbëhet nga dy njësi biznesi ngjitur me njëra tjetrën, në të cilën ju ofrohet mundësia për të zgjedhur vetëm njërën prej tyre për blerje. Opsioni i parë ka një sipërfaqe prej 38 metrash katror dhe një fasadë ballore prej 4 metrash, ndërsa opsioni i dytë ofron 40 metra katror me një front më të gjatë prej 5.8 metrash, duke siguruar kështu ekspozim maksimal ndaj klientëve. Të dyja njësitë janë të pajisura me tualet dhe aktualisht janë të dhëna me qira, duke gjeneruar të ardhura mujore prej 800.000 lekësh të vjetra në muaj. Theksojmë se vetëm njëra prej këtyre dy njësive do të jetë në shitje, duke ju dhënë mundësinë të zgjidhni opsionin që i përshtatet më mirë biznesit apo investimit tuaj. Një mundësi shumë e mirë për këdo që kërkon të investojë në një zonë me kërkesë të lartë dhe lëvizje të garantuar. Për çmimin dhe më shumë informacione ju lutem na kontaktoni në numrat tanë të telefonit. Prona është ekskluzive.